e përgatiti dhe e përshtati studiobeka.com. Zotërisht e fshet, doktorin e kom një pyetje që 20 vjet me një vlla nuk kemi marrëdhënie të mira. Shkakti që e kum adaptuar një fëmijë dhe e kum dhënë se ai ka pasur vetëm 2 vajza. Edhe kur rrit djali e martoi, kemi qenë dasëm edhe mo prej dasës, mo tek nena, as nuk ka pas qef mu lajmërue që baba jëtë është në Holland e une jënë në Gjermani. Edhe i kemi hu marrëdhëniet me ta, as nuk kom kontakt, ta që një konën me një mledhim, edhe nuk kur që shkes shans, nuk kum pasën me ta, mu taku, a me fol, e deshta me pytun për hatër të Allahit, doktor Shërshet, me bo, shka me marrue. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ti në gjendje të keqe shumë, dëmshme. Unë kam frikë që 20 vjet i në gjuna. Ndash me vllaun tonë. Ke bo gjuna kura ke dhanë djalin vllaut. Kanë bo gjunata të cilët të kanë nxit dhe të kanë përkrah me dhanë djalin vllaut. As ka ditë Zoti me fal vllaut të djala? Ke mujt me dhanë veç për me rrit me maj 2, 3, 4, 5, 6 vjet edhe me artë të ti. Kur ja ke dhanë djalin vllaut, ka qenë dasht pastaj edhe me i rujt raportet. Me nejt djalit gati se është gjak i yti. Me nejt gati. Por në shtaktohen s'ke mujt me ba, apo se ke ba. Edhe vllaut është sjell te për keq. Edhe ti ke bot mirë, ani pse e mirë nuk është e mirë të Zoti. Por ti ke nëmru se është e mirë, ai të ka kthyet me të keqe. Unë po mje shumë rëndë që për ndëgjej prej teje, sepse po e di çfarë gjendje i jetë mbrendshme, apo po mund ta marrë me mend. Gjendje rëndë është kjo. Dhe të s'mundesh me qenë i qetë. Për 2 shkaq, apo për 3. E para, se djalin tënë se ke pa që sa është i yti. Dhe ki obligim me lyp djalin tënd. Sa do vlla metodat e kontaktit janë të lehta. Nëse vllau refuzon me u taku me ty, ti dohet me bëj çmas me taku me djalin tënd. Ai tashmë është i madh. Kupton. Gjojë në një mënyrë, a shko vet, që o dikon, thuj dikujt, nëpërmjet dikujt, që është ta mërmendja. Me djalë me kontaktu, a me telefon, a drejt për së drejti, e tjerë. Me djalë me kontaktu, edhe ti edhe nana e vetë. E ka evlad, la ilaha illallah. Evladi me të hup një ja para syve, me ta kthy shpinën, do këtë se dënja e ta ka kthy shpinën. Po me shku me vitë dhe mës me ditë, çka ka bëhet me te, kiameti ndryshe nuk është. E kam fjallën bela e madhe, sikur që shët populli krisi kiameti. Çështja e dytë i presht me vlla, edhe është gjëna në veti, e pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka numëruar prej gjunaheve të mëdha, për dhe Allahu në Koran shumë na ka shtrëngu punën e vllaznillakut. Dhe pejgamberi ka thonë sallallahu alaihi wasallam se prej pasojave të mosfoljes me vlla, të leqitjes me vlla, që është një fenomen shumë i përhapur të shqiptarët, sepse dreqi i mallkum, ajo dreq, emre ka dreq, edhe është dreq, edhe ka me mbet dreq, ndesa të hinë në xhehenem, shumë gjenë hapësirë të shqiptarët e tonë me i përqa vllazillakin me zveti. Në veçanti, pasit martohen. Nëpërmjet grave, shumë herë gjon hapësirë. Allahu na ruajt e prej gjunaheve të mëdha,
është me prish me vlla, e prej pasojave, që ka thonë pejgamberi alayhi salam, është se Allahu nuk fal ata persona derisa të pajtojnë me zveti. Nuk I fal Allahu azza wa jall. Tanë dy janë, tanë musliman të fal, e juve dyve nuk ju fal dhe ata që janë bashkë se ju. E treta, po të mirë nuk I ki me Zotin, për derisa se ki mirë me djalë tanë edhe me vllaut tanë. Andaj mundohu vllau do të me dalë hakësh, koft me vogël, koft me madh. Vllazëllaki nuk qyret I vogël e I madh. Se mund tjetë I vogël, po dreqen e ka të madh. E ta shtje I madh, por s'ki dreqen, apo ki dreqen e vogël e largon kallaj. E thënë, ja the hund, e shkon të vllau. E I flet vllaut. Nuk ka marrë me shku të vllau. Edhe nëse ai të ka leqit, e me fol me ta. Një herë, e dy herë, e tri herë. Më mundu me ran lidhje me vlla, po edhe me djalë tanë. Gjithë se si vlla. Mëse le kitë punë për I Zetë Zotit, asë një ditë. Ka për telefonin, nëse kontakta, Holanda dhe Gjermania, në kam, me pas zori, shkon, bën ja qarën që është dush. Mësë shkosh të shpia, shkojnë punë, dilin rrugë për para, që është të shesh konsultohu me rrethin tënë të ngusht, me ata që njohin juve dy palët, që a dojnë të mirën dy palëve, këtë punë me hecë. Këtë punë me hecë. Harro të kaluarën, mëse përmen darsëm, pa darsëm, më thire, së më thire, e tjerë, harro ato. Por thjesht, vlla, ka marrë me të pa, me nejt, shkeme një politikë, pa e qortu, por duke kërku ka pak falje, edhe të njëjtin mënyrë, me depërtu të djali, më taku, më kontaktu me te, ka marrë me të pa, për një vjetën shumë shqetsun, shumë të mërzitun, veç më të ranu, së më rgjumi, së më I punoj, e tjerë, deri sa djali të kupton se vërtet, edhe nëse të nëmëron ty miq, se ka mundësi të nëmëron miq, nuk nëmëron bab, deri sa të kupton se ti vërtet ke nevojë shumë me kontaktu me te, edhe me bajt lidhet me te, dhe e fundit, e që shumë e rëndësi, bën doa shumë, Allahu me ta kthyje djalin, lutë Allahun ti, edhe gruaja jote, edhe familja juaj, edhe të tjerë që po na ndëgjojnë, I porosis me bë doa, me ta kthyje Allahu atë djalin me zatet me te, Allahumma amin. E përgatiti dhe e përshtati Studio Beka.com